Në segmentin Milot Rubik, kompania kontraktuese e mirëmbajtjes së rrugës së Kombit ka nisur vendosjen e barrierave mbrojtese në disa zona të cilat paraqesin rrezikshmëri për shkak të levizjes. Mirëpo vendosja këtyre barrierave duket se nxjerr jashtë loje dhjetra tregtar, të cilët shesin produktet e tyre anash rrugës. Ata shprehen se aktiviteti I tyre vijon prej vitesh, ndërsa vendosja e betoneve bllokon tërësisht aktivitetin, por edhe të ardhurat e tyre familjare. Problemi jon është ke qeveria që na bën tip pazari, të hapje kra, edhe të punojmë nene si gjithë tjerë, si të shtenjë shkolle që nuk kena, pakten me na një mundën për I shtetit, jena mundëshëm të pagujmë një taksë në shtetë, po të nabajnë një pazar të mirë. Ne qëto kalpsina si I kena do t'i marim e t'i tresim më lumë, edhe kjo shpia më shprez zotit. Unë jam I licencë, nuk kam mas një herë ndërprej aktivitetin, punoj haj bukë, Jetojmë vetëm me shkët punë, s'kam as të ardhëra kërkun tjera, vetëm me shkët punë. Jam taks paguse, tashi zgjidhja do ta gjejë shteti për mua sepse unë jam taks paguse. Të gjush gjithë këtë mall në prut, normalisht që është ndikim I madh për mua se duhet shumë kohë për me marr veten. Të duhet që të hapet një treg këtu, pruta për imesh, të ketë standarde të Tregtarët bëjnë apel që autoritetet përkatëse të jenë të ndërgjegjshëm për dëmin që ju shkaktohet dhe t'ju jepet mundësia të tregtojnë në ndonjë vend tjetër më të përshtatshëm.